أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين وبعد الله نفعل أن برتي بريتي فعل كان الله سبحانه وتعالى أوزان رغن تدريت نوكا درسات تسنى لنت بور نوكا كوشة وزان رغن تدريت محمد عليه الصلاة والسلام فاميل سيد باستر شوق بتدرشم dhe gjithë atyre që dhe të ecin dhe ndjekin rrugën e ti me përpikshmeri. Në janë në rrallë partë, ju përshëndes me përshëndetin e banorëve të gjennetit. Selamu alaikum, rahmetullahi, wa bereketu. duke e lutë Allahun me emrat e ti të bukur dhe qësit e ti të përsosura, që Allah subhanu wa ta'ala këtë me zlisë të bëjtë bërëqetëshëm, begatëshëm dhe kur dalim para ti të në pëshojnë pëshorën e veprave të mira. Ashtu që që kena paralajmrut të ndëruar vlëzër që do të kem pjesën e dytë nga kaptina Araf, do të do të ndalimi në porosit e kësaj kaptine, kem thonë se do të ndalimi bëj e nëllahi ta'ala të këbiseda, biseda që do të ndodhë mes gjennet live dhe gjehenem live. Realisht është fjala për ajetet 44 derin ajetin 50 dhe 50 Këto është tematika dhe zotin piksoj, piktyne ajeteve ka marrë dhe vetë surja araf e ka marrë emrin araf. Allahu subhanahu wa ta'ala në këta ajet, كاتر ذات كاتر الله تبارك وتعالى خط بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم Fë ezzënëm u ezzinëm bejnëhëm e la'natullahi ala'z-zalimin. Thotë Allahu te barek e ta'ala, thotë kur ti thrasin banorët e gjenënetit, banorët e zjarit, dhe thonë këtë diskutimi mes tyre. tëra. I thrasin thotë banorët e gjenënetit, banorët e zjarit, duke ju thon en qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan ne Nake kena gjet ato qa zoti jon ne ka premtu hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan a jetet ju ato qa zoti zotat e ju ja u kan premtu kjo në formën do thot në formën ne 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 në formën, do të thon çush me i thon me parafru në formën e pyetjes dhe me pësës erdhet me ne, pësës erdhet me thirjen ton, pësës e besut zotin ton, Allah, këta banor të gjennetit dhe banor vëzgjallit, a i gjetet përmëtimet e zotit juj, kalu naam, fam po, se përmëtimi qka është, qa u kon përmëtimi në dynjo, sa i që e ndjekë të rrugën e gjennetit, do të hënë gjennet, a i që e ndjekë rrugën e gjennemit, do të hënë gjennem, kalu naam, do të thujnë po, e kem gjetë atë përëntim, fa edhe në mu edhinum bejnë hum, atër e thyrën, mes tëre, mes të në dy grupeve një thyrës, e lanët u Allahi alë dhalimin, malkimi Allahu të qoftë në bim i zordë, malkimi Allahu të qoftë në bim pa besimtarët. Këtun këtë ajet dashurit e mi, këtë ajet, këtë ajet në të regonë, qartë të zi, Se nga një të e kipon këtë dynjo Në kur balafaqo me qafira Shpesh herë po besimtart Atër din edhe mu tol E kipo që shtë tolën me besimtart Ama besimtarit du të me bo sabër Se këtë takim O i pashmangshem po Që këtë takim me besimtarve dhe po besimtarve O i pashmangshem po Për atë Allahu subhanu wa ta'ala Thot i bin këthiri يخبر تعالى بما يخاطب به أهل الجنة أهل النار فنترغن الله سبحانه وتعالى بسدي من مز بانور والجنة من بانورت أزيارت كرأت أتا نزوين نفند نفندت أتورت دمه جنة ليت نجنة جهنم ليت نجهنم أترى يعني ينكب بسيدا أكني جيت يو أتا أكني جيت يو أتا كان جيت Kush e ka në jetë ata që e ka prëmtu Zoti? Nuk e kanë na nijed, po ju e ha jetat. Pasha Allah subhanahu wa taala mbas të na jete ajeti na jeti 45, Allah thot: Ellezina yusudduna an sabeelillah wa yabghuna iwaja, wa hum bil akhirati kafirun. Thot mbi ata thot që e penguan. E penguan nga rruga e imonit, e penguan rrugën e imonit e Allahu e Allahu subhanahu wa ta'ala do thot e penguan rrugën e Allahut që është rruga e imanit edhe e u mundun me shtramnu mesajin me shtramnu mesajin Allahut subhanahu wa ta'ala edhe ata ishin më hus, ishin më hus do thot të botës ishin më hus, edhe ishin më hus të asajt të botës arshme edhe ishin mohus të mesazhit hynor, ishin mohus të imanit. Ti kur i thua sot i thua, hajde bre oj dashur jam. Hajde bre. Hajde bre. Hajde be Hajde me bon namaz. Hajde në shtrëju urdhave të Allah subhanahu wa taala, kta bon kryeneç. Bon me ndemdhaj. Leçi ma ma ma, ma kesh mundohen edhe mi jep mi jep dhe të thot bot kuptim të gabum mesajëve hynore. Dinit islam mundon me shtramnu. E këpa u janë i sot, jo, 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 be thot se, ja brej, po në kësa është islami që po të ka dole mara e kështë të dujtë islamila, e kështë të dujtë islamin që po kalëzën, që është islami e to kështë islami, Kore vej të ushë, a ki studiu? Jo. A ki lezuar atë islami që ka? Jo. Qysht qysh edhe ty kjo inspirim joti që me nga kalëzu të neve cilë është rruga e drejtë, e cilë asë është, qysh është kuptimi i drejt islami të qysh nuk është. Për atë Allah subhanu wa ta'ala nga të regon dashurit e mi, se nesën dite në kiametit ka në ajet tjetër, në surën tur, ajetin 14, dherin ajetin 16, ne e vërë interesantë të ajeti 14 është Mohabeti ku në ndërlidhet, se krejt ata që përgjënjështrojnë dynja, që ka mohojnë dynja prej botës tjetër, ka me konë diskutimi, që ta përthonë diskutimi mez besimtarëve, po besimtarëve në botën tjetër, o i po shmangëshën. Dynjat etiketojnë, dynjat shajnë, dynjat thojnë të lifarthjallë, të i përsobër për ditë Allah, subhanu wa ta'la, ta vazhdojë rukëtimin të në drejtë Allahot, mundo me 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 mbri tek Allah, lejti lejt i fjalë çka folin sa Allah subhanahu wa taala shi çta është në surën Tur ajetin 14 do t'ju thuhet xhenemlive hadhi an-naru allati kuntum biha tukadhibun thot kjo është zjarri kjo është zjarri që ju e çka është zjarri që ju e përgënjeshtut e mohut tashka që vjen ajeti tjetër E fa sihrun hadhe Em entum le të pësirun A është kjo Magji Se këta Po pesimtar qush i ak, ak, an akuzun Ma sport i pegamberi sa sellem Qa i kanë thonë? I kanë thonë sahir Sihirbaz Magjistar Kur ka folë për Qështin e gjennetit Gjehnemit Jën tol Me pegamberi sa sellem A ma nesën ditën kja metit, këtë pa besimtarë dhe të pithuhet, kjo është gjari ju që e keni përgjënishtru. E thë si herun hedha, mos është kjo magji, apo ju në është aspeshin i këta. Për atë pegamberi ben këthiri, të e komentu këto ajete, e përmen një moment për momenteve ku pegamberi sa ju ka afru pa besimtarëve, luftën e bedrit, aty në që kanë, ju në vran luftën e bedrit, ku hadithi përmendet, بيغامل سوسال ماتار خطيو كافرو اتنه كثير يا ابا جهل يا عدبه ابن ربيعه يا يا شيبه ابن ربيعه يا كريت ما امرا أن كورهش هل وجدتم ما وعد ربكم حقا اجتت اتشكا يا فاني وجدت ما وعدني ربي حقا Omeri për ndëgjon për i gamberi sa o sellem të i thohë këto fjallë, për thëtë, ja Rasul Allah, o e dërgubi Allah, pas i këta janë bo, do të thotë, trupat të tyre kanë vdek, dëvdekur, janë bo gjenazë, e ti dhejmë na. E ti për ju folë, a ndëgjojnë këta, apo të ndinja ja Allah, që shka thunë për i gamberi sa o sellem, o lëdhi nefsi bjedihi, ma entum bi esma, li ma akulu min ata kur gjo mungi në asaj që ka ju një të e ndëgjua dhe ata e ndëgjojnë. Si jo që pa ndëgjani, pa mi ndëgjani këto fjallë të i thonë, edhe ata i ndëgjojnë, edhe pëse janë dëvdekur. Walakin la jes të thiruna e një gjibu, po fa ta me këthy përgjigje. Unë edhe njerë, po e rikëthej, po besimtar dashurit e mi, non stop neve na etiketojnë, na shojnë, na thojnë, që në dojnë? A, për ka të zonë prava kë? Që e prava Ani, ani, hajtë që mos të andinë, hishë mos të andinë të. Neve në dhime, shvallaj, billaj në dhime, në këta, këta në shkrejtë. Në të shka gajle, ani, prava për të, kjo prava është. Ham, hajtë se, na presim me dhe për të ne. Hajtë hajt është takimi janë kur kemë medalë për Allah, subhanahu të kemë me kush ka kalëzu prava e kush ka kalëzu realitet. Vallaj, dhe të thuhet, kanë një thonë gjennet të ditë gjennem live, helë vë gjettëm ma wa ade rabbukum haqqa, e gjettet ju ato qka zoti, ju je premtoj, gjenneti dhe gjenneti, gjenneti dhe gjennemi jonë haqë doshurit e mi, jonë haqë, na dhe pëse si kena po, vëllaj na i besojmë, besojmë sa ato jonë haqë, Besojmë sa ato egzistojnë, po edhe në këtë moment egzistojnë gjenetje dhe gjenemi. Po, ma shumë nuk imë. Qa ta fol feja për ta, na folim aty ku ndonë lalëm. O Allah, pra, la, ane, hajt, ti prit edhe në pres, hajt më standin, hajt se vallaj, kur të me leku i vdekës, kur t'a amërë shpirtin, edhe e realitetin në vesh, realitetin e botës tjetër, kime e kuptua o pra, la, së është pra, kime e kuptua të realitet, bidhë një lahi ta ala. Elpse na pëtë pëthëm, për i këthej, na nuk kem qef, vallaj, billaj, nuk kem qef, kur kush me shku, Allah, subhanu e ta ala, po, besimtar, po, kjo nuk shkon me qefë realiteti o, kush dënë me besu, rruga është e qartë, kush dënë me muhu, a i mbonë pasojat e ti. Kër nuk është për gjecë, për baltje, se cilë o për gjecë, për vetë vetën e vetë, se cili ne e e kiametit, ka me qërtu vetë vetën e vetë, ka me qërtu. Pasoj a jeti, 46, Allah të barë këvë tala, ta është në të regonë, për ashabu lë arafë, në gjëhe, ما وبينهما حجاب وعلى الاعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا اصحاب الجنه ان سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون الله اكبر فت جنه ليفا اذا جهنم ليفا اشكي أعراف اعراف اشت قمنتوس مندو ما ياب Komentim të fjales a araf Si kurse Ibn Abbas Hudhejfja Ibn Mesudi Kajt kanë thun O shka është një mur Mes gjennetit edhe Gjhenemit është një mur Mes gjennetit Edhe gjhenemit Allahu pa thot Wa bejnehuma hijabun E mes tëre Këtër në dy grupeve, Gjennet live edhe gjhenem live Osh një përdi Një mur e mbi araf

Avdesit, qajnat e avdesit. Ftyrat e pesimtarëve të dashurit e mi nesën ditën kë ametit bojnë nur. Kur dalin, dalin me nur. Pegambet Shoselmi kanë thonë sahabet, që shki me i dalu ata që jonë për ametit tënë, kanë thonë kanë mu dalu si kurse, në mesin e kuajve, kur është një kali, i zi kretë, po ka disa larat bardha. A dalohet? Që ashtu thotë dalohen ametit jemë për atë E besimtarë tjereve, që është dalohën për tjerëve, që me ti Muhammed S.A.S. më shumë, dalohën me imanën e tyre. Se munafikat që është ka ardhë për mënë, të është tema jonë, lypin në këtë bisu minë nuri, kënë lypin për i nurit besimtarë, dhe besimtarët kanë, kanë nur. E munafikave që kënë nur, sa ju vjen, ju hup, ju vjen, ju hup, dhe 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 me ju, ama si shka dhe rezultat dhe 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 بس بتعرض الله و وبينهما حجاب وعلى الاعراف رجال رجال <سؤال> فعلى الاعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم فقط اتى نيوهن مستره نيهن جنه ليد جهنم ليت ما شانه تتورا كان شانيا اتى ثروس بانوست الجنه باجا شبتيمي شوف بيو كويا ودريتون تو فيال جنه ليد اصحاب الاعراف شئ Kemë thonë, kushion ashabul e araf, që të mirat edhe të këshijat i kanë barazi, azi, asion për gjenem, as për gjenet. Ama kjo një loj sprove për ta, i shohin gjenet lit edhe Allah e përshkru në Allah në bof nasib gjenetin. Thotë, wa nadaw ashab al jannati an salam alaykum frasin banor te jannetit pa qe allah te qoft mbi ju Për banor te arafit lem yadkhuluha wa hum yaf'al yadkhuluha wa jetëmaun, jetë thëtë, ata nuk kanë hynë gjennet, po kanë dëshirë me hi, kanë qefë me hinë ta. E përse kanë me hi, atë, hinë, banal të arafit, hinë gjennet. Ama pas një procedure, ajeti tjetër, a, kjo është ajet dashurit e mi, që kësha pas qefë, se këto një porosi e madhe. Pas i që kemë thonë, tisa porosi pisurës a araf, me e marë këtë porosi dashurit e mi. Thëtë Allah të barë këva ta'ala, Wa idha surifat ebsaruhum tilkae ashabin nari, kalu rabbena la te gjalna ma dhalimin. Thot, e kur shkon shikimi i tëre, nga ata gjehenem lit, thonë, zotë e në mos në aboneve me, bashk me mizort. Po du mundal, me spikua dhe ma shumë këta. Të folja, O i dhe surifet, kanë thonë disa për komentuzëve të Kur'anit, thot ata ashabu le araf, jon të hecë, për një moment, thot e këthejnë shëqimin, adi kër e këthejnë të këllytë, jo të këllytë, së me thonë që tashën që të drejtem, për një moment e këthejnë të këllytë edhe i shëtop, shtonë nga shkam i pokon, gjhenë e mlitë, thot edhe i shojnë gjhenë e mlitë kër i shohin gjehenem li, që ka ragimi me njerit të Rabbena la te gjalna ma në kamit dhalimin. O, zot, mës në bërbash me zonë qalë. Për atë dashurit e mi, këto një përësi e madhe. O përësi shumë e madhe në këtë dynja, kër i shen njerëz të i bo punë të gjehenemit. Të bo gjunahe. Mos i shoj ata. Mos i shoj. Po bëje Kur'anin bëje Kur'anin u dhërëfy së tëndit, që Kur'anin është u dhërëfy së joti, e mere moralin e Kur'anit, edhe për në gjasaj ashabu le arave, dhe o Zotë, mësë më bë bashkë me Zonë qartë, mësë më bë bashkë me ta, luta Allahun, jo me e shojtë, a di pëse se kanë herë në gabojmë dashurit e mi, dhe tu du me e për një vrejtje, një, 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 një kshilë, se kanë pej në kanë herë, dashuris për i dashurisë, në dajfesje, Ama dashuria ndaj fesë ty nuk tjep drejt ti me shaj tjetin, edhe nësa ajo t'u bo, o t'u bo gjuna, edhe nësa o t'u bo. Po, ti fetarish duhet mja u keqen e ti. Duhet me u keqen e ti. Kjo pe imanit. Belem ka thonë pejga mësa sëllem, më ra amin ku munker, ku sheshe për juve keqen, le të ndryshon me dorën e ti. Fe in lëmje statif e bilisani, nuk mundet me dorë, me gjuën e ti. Fe in lëmje statif e bi me zebrën e ti. Në kanë obligim, çto janë mara, maratib ato ato nivelet e ndaljes e po të keqes. mba e po shta që është pejtën e është urejtja me zemër, për të kesh disa musliman, vallojnë vjen shumë keq avton. Pasha Allah, po vjen keq i pe thëm kështu, do musliman as me çka? As me zemër do si urejtë gjinohet. Kan haruar me zemër mi urejtë gjinohet. Kur e shet dikon që pibonat gjuna Allah subhanu wa ta'ala, pëthen urdhën Allah, zemra du të me dhimt. Vëllaj du të me dhimt, zemra du me urejt, ato që au të e buaj, apëton. Ama nuk ta e drejten ty mu shajt me ta. Nuk ta e drejten na prej sonde, son e arome, ka du e këto dhe në tiktok jena të sonde, kemi hi për herë të parë, E kemë shumë live dhe më dhëndejë si nga. Qa ka bëtë në tiktak? Allah i bëftë rahmet, Allah i bëftë rahmet. Kur të ilë mësë në banë, a e qafirë, po ako qafir, a ko me qafirë, kush të ka në shtimu me shajt me nona ta? Qysh shanë muslimani me nona? Par Allah më pëtë pësë, qysh shanë muslimani me nona? Qysh, me qëfar dini, me qëfar feje? Me qëfar feje? Me fejnë e Muhammed Mustafa, sa o sëllim jo? A, me fejnë e rrugës, apo me, me moralin e e e e, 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 rrugës, këtë të tërë Muhammed se gati kështë të thonë një shka tjetërë. O Abdullah, qësh e shanë di tjetërin, edhe thush, unë e o musliman. Allah, kjo është me dhimë zemra, me dhimë, pasha Allahun unë që është një opër. Hinë të këtok, këshëri debatët kujnë mes muslimanve dhe tjerëve, edhe është e, gjenë aty në mesin e njerëz, që të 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 Allahu të të E dheni atë rastin e Musës a.s. kër ka lypë Musa, Musa prej Allah subhanu wa ta'ala. Ka lypë mi ndëshku ata që pëfolin kesh për Musën avdhan. Qaj ka përgjigja Allah subhanu wa ta'ala, ka thonë, o Musa ka thonë, hunë nuk për ndëshkoj e ta të folë për vu për shoj, a i ka, ka shpiv Allah, a i shpifin Allah subhanu al wa ta'ala, a i thanë krishtert se ka thmi, a i thanë, i shpifin Allah subhanu wa ta'ala, i bon tërli tërli shpifje, Hamë Allah subhanu wa ta'ala apeti dhe So, so eron, Allah, Kodosh, e ronë, Allah e ka përshku në surën mërjem. Thët të kedu së me oeti wal ardë, jetë të fatë tërë në minë, ka da e qilë mu qa. Se? Enda au rahmani wal edhe. Kur kanë thonë se, so, i gjithë me shirë shmi, pas e dhe në vlandë. Tani a i hinë o dosë, jam a i shonë avdanë. Kjo kështu, o, oh, bëna i gore, ajtë me bëna i gore ti. Bëjnë edhe hajtë me se vallaj gjehenemi, pasha ma një në Zotit, në shumë, edhe për ty që i në TikTok, që ofendon, që shonë, hajtë me hintë, i shkruja u dhënë, vallaj biloj, ti më dhimës, ti i ti më i biskinë, ti me ditë që ka po banë, nuk e banë këtë punë, a më hajqë po së ty, se vdekja ko me ordë, edhe ty edhe mu, edhe unë e dhikën e me dojtë para Zotit, Allah. e kur dojnë i para Allah, subhanahu tala, ta ki me mar sa dëshpru se ko me për ty, që shka e këshajt dini në Allah subhanu wa ta'ala, e këshajt e, a e shon njeri me men në kry zotin, a e shon njeri me men në kry pejgamberin së sëllëm. Po njësë shmendur, a vësh njësë këtë shmendurin në dashme e po, kënë në përrejtë sociale, dhe e shë që ka shmenduria, e shë që ka shmenduria, që ka është, launa e përmisov gjendin ton. Fa wa idha surifat absaruhum tilqa ashabin nari kalu rabbena la te gjalna ma alqav me dhalimin. Tha kore këthim shqimin e tëre, i pan gjehenem li tu denun gjehenem, zotin arrujt pi gjehenemit, tha o zot mos nabab bashk, mos nabab bashk me gjehenem li të. Mos nga bëbashk me ata, parat arsy, bëvën e Allah se s'kam qarë tiktok, po qojnë plot mi e që fjallën, kjo dërë si vesh me ndëgju, kush dhe në me ndëgju, Thu me jep këtu për dërës kalzajun e kuj si pelqen, veç në dronë në Kjo është veç dërës, këtu mu se kem qelë këto live për me bo më Tu e kena bo më, e kena qelë kush dënë me hi me ndëgju edhe me mësu dishka. Kështu që se mështë pengojnë a se po na dekoncentrojnë këtë punë. Edhe mështu lodhe në gishtat, të i qu gishtat a vëhotan se kem njetë me pranukon. Thëtë, Allah subhanu wa ta'ala në ajetin 48, tash kalon i bisedes mes banorve të gjennetit, edhe banorve të gjennemit. Realisht jon tash kjo bisedesh mes elpse këta ashabu le arafi unë banor të gjennetit, që ta për i thujnë banor të gjennetit, po ajeti, me qenë ma preciz, jon bisedesh mes e, banorve të arafit, مدي سانية شن دجت أشكت بسيد ونادى أصحاب العراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون بسيدة أصحاب الأعراف بقال من مشركين بباب بسيمتار بس سيدة تشتاشونة تبوي الدنيا تيونطال طال ثيرن ونادى أصحاب العراف رجالا يعرفونهم تا أصحاب العراف e bojnë një bised me do bura tha që i njohin. Që biseda, kalu ma agna ankum gjem okum, as ju bon juve do bi, tha numër ju i që ishë të shumë kërë një konë dë njo, wa kuntum të stek, wa ma kuntum të stek birun edhe kërë ishë të mendem dhaj, u botë mendem dhaj, i bata kërë i dhushti, hajde ben gjami, unë unë e marë mar mu fala, unë e marë mu fala, që përta që i modhur në turka, anë turka, arab, kines, gjermat, që shdu shdu i ti. Që shdu ama, më zba, e da shur jam, Allah e ki me hesht. Ama biseda ashtë isha, kur do të bëhë të nesër mes ashabu le arafi dhe edhe të personave, i thrasin të ata që i njojnë, disa në që i ka njojnë. Ashtë që boni do bi juve numri ju i madhë, eha u la i ledhina aqsam tëm la janaluhum Allahu bi rahmetin, tasa i thot, ajon qëta ju që u betoj për ta, që s'kom i prek rahmet i Zotit, s'fa, pa Allah qërëm, a dhe shtia Kur'an, pasha Allahun, këtë Kur'an kan mundu, mundohen, do të mundohen me triumfu mbi ti, s'kan me mujt me triumfu mbi ti, va të mbimbi këta, kurë dhe kurës, Çore çore, Allah po e ka dhënë këtë bisedë, na çto biseda na i përjetojm në shoqërinë tonë sot në jetën e përditshme. E a hau la yaqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmetin u betut ju se Allahu s'kam i prek me rahmet këta. As kem di, as ndim na sot që thoin, çka xhenet, far xheneti me ku ka xhenet? Ku ka xhenet? Ku ka zot apo a dim se si thirrena? Ama çka bisedë komendoj se ky çataun në fillim të xherozës thash Takimi me, me dhe besimtarët është i pashmangshëm. Diskutimi me syrë i pashmangshëm. Ka me ndodhë se Allah u ka thonë në Kur'an. Ato që e ka thonë Allah në Kur'an është hak. Ka me ndodhë një, jo një shi një miljard përqin. Do të ndodhë. Atër Allah subhanu wa ta'ala ju thotë, Udhullu lë gjennete. La khawfun alejkum, ju thotë ashabu lë arafë që të ne, që si këshin punë asë për gjennet, asë gjennet, po ishtë një farë, lojë, si me thonë, për ta, fahenin gjennet. Hinë në gjennet s'ka frik për ju S'ka frik për ju edhe s'ka mërthi për ju Hinë në gjennet edhe hinë ashabu l'araf Hinë në gjennet Kër hinë edhe ashabu l'araf në gjennet edhe qëtojë në ajetet e fundit Të kësaj dhe gjëratët dashbërit e mi thot Wana da ashabu l'gjennet Ashabu nëri ashabu l'gjennet thash diskutib Biseda është i pashmakshme Mes gjennet live dhe Mes gjennet live dhe live Ama ta shure kërkesën gjenem live. Wa na da ashabu në nëri ashabu lë gjenne i thrasin banor të zjarit, banor të gjennetit. En e fi alejna min el ma, au min ma rëza ka kumullah. Thojnë, apo na pa pakuj brese, na kalli etja. Apo, apo na epni një qka pëjatune, qka ju ka furnizu ju të ve zotin gjennetë qalu përgjigjen gjennet lit Inna Allahe harrama huma l-kafirin Allah ja ka bo haram këto dy gjera Pa besimtarve Pse ja ka bo haram? Kus jo këta pa besimtar? Alledhine të khadhu dinahum Lahuan wa laiba Ata që e morën fen Që ka e morën fen? Të cilët e morën fen e tyre e morën talje, loj Edhe që ka thot Allah të barëka wa ta'ala وجرتهم الحياة الدنيا زي مشتريا طيئة اكساي الله يكو عيات يرزيك اي مشتريا يتا اكساي بوتا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا شطت الله دوت تاني ارز شوش حروه من مكان ما الله سيكون نقول الدنيا كان حروه تقيم من الله سبحانه وتعالى وما كانوا بآياتنا يجحدون ثا سكتعي الله تبارك وتعالى Tha, si ku se i refuzonin, ata i refuzonin argumentet tona. Problema i doshur janë ota. Na mundën me qevë, kanë doj me qunë gjennet, a moraliteti, gjenneti, i ka regullat e veta. Ti mund është me manipulu me fejë sa dush, me bodi kanë gjennet li ose gjenem li, pi qefit, pi tekeve tuja. Por realiteti gjenneti dhe gjenemi e kanë një zëtë vetin që është Allah subhanu wa ta'ala. A i ka vendosë regullat për gjennet edhe për gjennem. I bën punë të gjennetit, ki me hinë gjennet. I bën punë të gjennemit, ki gjennemi. me hinë gjennem. Shka këtu me hatër e pa hatër, apëtë. Wallahi billahi, pasha madrinë e laudë. Parat arsut dashurit e mi, kjo është ajo dhe më thonë, që ne kem përgadit për sonte dhe kem do bashkaresht me i thonë këto fjallë, rëthë kësaj qështje, atu ja kem qëllu opimirësive të zotit, كُكَمْ قَبُوْ أُبْرِيَمِيَّةٍ أَذَا بَرِيَ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ